Ja ku vjen edhe gafa e fundit e Monika Kryemadhit. Fut 12 ballokume dhe nxjerr vetëm 6 nga furra. Montimi një video nga regjia LSI-s duket se ka shkuar keq. Pasi gjithmoni kthehen në bumerang, duke nxjerrë në pa me këtë rast edhe filozofin që përshkon tër LSI-n. Në këtë pamje nga video shfaqet Monika Kryemadhi e cila gatuan 12 ballokume, por kur i nxjerr nga furra, ato janë vetëm 6. Duke postuar pamjet, botuesi gazetës Tema me robaze shkruan: "Ja se çfarë do të thotë jesh me LSI-n. Fut 12 ballokume në furrë dhe nxjerr vetëm 6 prej saj. E pas ka çu 50% bakshishin."